Horoskopi ditor, data 28 shkurt 2024, ju njohim me parashikimin astrologjik të yjeve. Shenja e parë zodiakale, dashi. Sa e bukur do të jetë kjo periudhë për ndjenjat, por kujdes me personat që zgjidhni në krah. Në punë, nëse jeni në kërkim të një pune të re, do të keni shumë mundësi. Ju takon juve të shfrytëzoni sa më shumë. Demi. Kjo shenjë në dashuri duhet të ketë durim, sepse mund të ketë probleme. Ju rrezikoni që diçka në mes të mos shkojë sipas planit. Në punë do të ishte mirë të mos bëni zgjedhje të nxituara. Binjakët, ju keni shumë planete në favorin tuaj, nga hënat e Merkuri e deri te Saturni, kështu që ndjenjat do të jenë të mira. Në punë kushtojini vëmendje shkaqeve të vazhdueshme që mund të shkaktojnë shqetësime. Gaforrja. Kjo shenjë në një fazë, më mirë duhet të jetë në jetën tuaj të dashurisë sesa në botën profesionale dhe fillojnë që ditët e fundit të shkurtit. Në botën profesionale, pra në punë, një marrëveshje do duhet të ridiskutohet deri në muajin maj. Luani. Ju duhet të keni hënën e kundërt, ndaj përpiqeni të keni kujdes në botën sentimentale. Nga ana tjetër, jeni shumë produktiv në punë, ndaj është një ditë shumë e mirë për t'u zënë. Virgjëresha, edhe nëse keni në një problem në botën sentimentale të dashurisë, mos u shqetësoni sepse do të arrini të zgjidhni gjithçka. Në këto ditë duhet të verifikoni që puna që po bëni është vërtet ajo që ju kënaq. Vijoj me shenjën e peshores. Ju duhet të keni një hënë të favorshme, ndaj përfitoni nga ajo që keni përjetuar emocionet të maksimum. Në punë mund të keni një pengesë për të kapur syer, por do t'ju dilni mirë. E rëndësishme është që i keni të gjithë kartat në rregull. Akrepi, ky muaj po mbaron dhe lodhja po ndihet. Me rritjen e stresit në punë do mund të pësoni një rënje të përqendrimit. Mos e lini veten të dekurajoheni dhe madje dashuria do t'ju bëjë të buzëqeshni. Pa humbur kohë, vijoj me shigjetarin. Është koha për të nisur lundrimin. Mbyllja e muajit është gati për t'ju dhënë emocione për sa i takon sferës së dashurisë. Periudha e shkëlqyer dhe në botën profesionale, pra në punë dhe ka ardhur koha që të kapni hapin për të rikuperuar diçka të pazgjidhur që e keni zvaritur shumë gjatë. Bricjapi. Kjo dashuri e juaja do të jetë mrekullueshme dhe së shpejti do ju duhet që të bëni zgjedhje shumë të rëndësishme në jetën tuaj, por planetet janë me ju, mos u shqetësoni dhe përfitoni nga ky tranzit i shkëlqyer. E 11-a zodiakale ujori. Ngjitja vazhdon, momenti është pozitiv dhe sfera sentimentale po të ecën mirë dhe vazhdon që të përmirësohet. Në vendin profesional të punës po ndihet një rritje ndjeshme. Dhe kështu që vazhdoni të përfitoni nga një fluks pozitiv i juaj. E 12-a zodiakale peshqit, planetet në anën tuaj do t'jenë gati për t'ju hapur mundësi të reja, për çfarë do lloj kohë që ju mund të dini të peshoni, mos merrni vendime të nxituara për më tepër dhe diellin dhe Jupiterin e keni në shenjën tuaj.